Mërzia është një nga sprovat më të zakonshme të jetës tonë. Por feja jonë e dashur islame na mëson neve se si ta parandalojmë këtë sëmundje të keqe. Së pari, duhet ta mësojmë veten që të lexojmë, ta përmendim, të bëjmë dhikr pra ta përmendim Allahun fuqiplot sa më shumë. Kjo është dritë që e zhduk errësirën në brendësinë tonë. Pastaj, ta bëjmë normale leximin e Kuranit, të lexojmë një pjesë të Kuranit çdo ditë. Kurani është ilaçi më i mirë i shpirtit. Të falim namaz. Namazi e ngre robin shpirtërisht në gradat e larta tek Allahu fuqiplot. Dhe më në fund, që është shumë e rëndësishme, po ju them, që të shoqëroheni me njerëz të mirë, sepse njerëzit e mirë u ngjallin shpresë juve si njerëz, neve si njerëz, na ngjallin shpresë për të ardhurën tonë. Duhet të mundohemi që t'i paraprijmë mërzisë me dije, me besim tek Allahu fuqiplot. Allahu ju nderoft.